Përshëndetje nga Sofra Shqiptare. Sot mu tra të dashura kam sjell pjesën finale të përgatitjes së ufllës, mënyrën e saj, hap pas hapi, pjesën e kullimit dhe mënyrën e ruajtjes. Besoj se keni me ngelur të kënaqur nga receta se si e kam përgatitur unë ufllën e mollës. Kjo është java e dytë, pra dhe në javën e dytë i kam përzirë, kështu çdo ditë nga një herë në ditë uflën, pra si që shihni vetëm se ka filluar që volumi i mollave të bijë në fund të kavanusit, pra në javën e dytë duken kështu, si që shihni kanë filluar vetëm se të vendosim një shtresë të mikut dhe një javë tjetër do i përzim kështu radhazit çdo ditë një herë në ditë dhe pas javës së dytë më nuk do i përzim. Pra kjo është java e dytë e përgatitjes së ufllës. I vendosim përsëri këto pecetat e kuzhinës, pra peceta një përdorimshe, ja kam ndruar 2 ditë më parë. Pra ja, kur ti ndroni duhen që t'jenë të pastra, si që kam cekur, nuk gudzon që t'i vendusë në krakun tjetër. Pra, kjo është java e dytë e përgatitjes së urtës. Në javën e tretë, kavanosat me ufën molle duken kështu. Ju largojme këtë pecetën dhe marim peceta kuzhine të pastra dhe fillojmë që t'ja largojmë miktin, pra si që shefni kanë fillu që molla të bi në fund të enës, pastrojmë miktin kështu mije çdo 2-3 ditë dhe nuk i përzim tash fare, vetëm se ja pastrojmë kështu mirë me lecka të pastërta. Ja pastroj mirë të miktin. Pra i kemi pastruar nga e mykta, ja kemi larguar ashtu me letë këtë pastër dhe sipër i vendosim lecka të pastra dhe çdo 2-3 ditë i pastroj kështu nga e mykti dhe në javën e 4 përsëri do ju demonstroj se si duken mollat në kavanos. Ufulla në javën e 4 duket kështu, si që shifni mollat kanë fillu që të bi në fund të enës, i kam pastruar gjdo 2-3 ditë dhe leckat si për ja kam ndruar kur ka pas nevoj, pra ufulla në javën e 4 duket kështu si që peshifni në përkavanosa. Ufulla në javën e 5, si që shifni molla përthua se plotësisht kanë fillu që të bi në fund të enës, besoj se për 3 javë tjera do tjetë ufulla e gatshme që të bëjmë kullimin. Në javën e 6 duken kështu ufulla e pastrojmë kështu, si që shifni më pak është mykti, pra vetëm se pjesa e sipërme. Si gjvërejhet, nuk në kanë gjelur dhe shumë ko për të bërë ufla ashtu si gjduhet, si që kam cekur dhe në fillim të kun nuk dhe formuhet pelta e uflës, ja si që shifni një këti në lecë. Pra, kështu lecë fa duhet jem të pastra vazhdimish kur të alargoj një këti. Kjo është java e 6 e uflës. Në javën e 7, kavanosat me ufë duken kështu, po thuaj se mollat plotësisht janë të kalbura, i kam pastruar çdo 2-3 ditë nga mykti, mirë po më pak një shtresë më e hollë formohet, lecën sipër ja kam ndruar, dhe kjo është java e 7 e ufës. Ufulla në javën e 8 dhe të 9 duket kështu, kurse në javën e 10 do bëj kullimin. Në javën e 10 do bëj kullimin, si që kam cekur dhe në fillim, se unë kam më mollë të egrë dhe për atë arsye nuk është formuar shtresa e trashë si që kam cekur, kurse tek ju është mund që të formuhet, pra mu ka ndoshur 2 muaj e 2 javë për formimin e kësaj ufle
dhe morim dhe bëjmë kullimin, morim një inë të modhe në të cilën do vendusim një shami të pastër dhe kalojmë kështu apo e hedhim uflën nga kavanusa tek shamina. Hedhim dhe kavanusin tjetër. Dhe morim dhe kështu e kulloj ose varrim dikon që të kullohet mirë, më pas do e largoj mollën nga shamia dhe do e lëm shamien mirë dhe përsëri do e kullojm 2-3 herë. Pasi kemi bërë kullimin mirë të ufllës, atëherë do e kalojmë në përenët ku do bëjmë ruajtjen e tyre. Pra duhet që ta ruajmë në përenjë gjeqi, unë kam zgjedhur kështu shishe gjeqi, të cilat i kam larë mirë me ujë valë të nxehtë. Dhe uthullën tash do e kaloj në përshishet, ma unë të një kullojse, do e kaloj kështu. Ndjehet aroma e uthullës, shumë. Në mënyrë të një, do mbushim dhe shishën tjetër. Dhe enën ku e kam kaluar uflën do e mbylli mirë me kapak. Njëtën mënyrë do veproj me të dy shishët. Dhe uflën duhet që ta vendosim në vend të freskët dhe të errët. Në qovëse nuk mund të gjeni vend të errët që ta vendosni, atëherë merë një kështu fodinja e aluminium, falni. Dhe e mbylli mirë uflën nga të gjitha anët. Shto. Si që po veproj une, veproni dhe ju, pra në këtë më vjë, dhe vendos një uflën në frigorifer. Në njërë të një, do veproj dhe me shishën gjithët. Ja, pra në këtë mënyrë, e vendosim në frigorifer, mund të konsumoj me gjellëra, mund të konsumoj një përsëmundje të ndryshme, nuk ka afat skadimi, vetëm sa afat prodhimi, mund të qëndroj me vite, kjo është mënyra se si përgades unë ufëll, molle nga molla egër, pra pjesën e pare kam postuar para 10 javësh, kurse kjo është pjesa e fundit dhe pjesa finale, besoj si u ka pëlqyer mënyra, gjithë ju motra që e keni përgatitur dhe jeni në proces sin e përfundimit ashtu si që une, inshallah ju ka dalë mirë, ju bëftë mirë të gjithëve që e keni përgatitur, mirëmbeçje nga sofra shqiptare deri në recetën e radhës.